padyshim që zgjedhjet e 25 prillit prodhuan një masakër elektorale e cila nuk ndodhi 25 prill, ajo ndodhi para 25 prillit, paktën 10 muaj para 25 prillit dhe është duke vazhduar edhe përgjatë procesit të ankimimeve. Janë bërë në fakt sot dy proceset të tjera, si që ka qënë kolegjës zgjedhori, cili ka rëzuar në fakt opozitën me kërkesën e saj për i përsëritjen e zgjedhjeve në qarkun e Gjirokastrës, nuk ka pasur atje fletë votimit të cilat mund të ndryshonin rezultatin apo manipulime, si kurse në fakt Partia Demokratike kishte pretenduar. Ju si e pat këtë mesazh të parë që erdhi nga kolegjës zgjedhor? Partia Demokratike nuk pret në përmjet ti procesi ankimimes të ndryshoj rezultatin e zgjedhjeve 25 prillit. Basi e ditë vërtetën objektive në raport me atët që ka presim si vendimarit komisionit të kasit, po edhe të kolegjit zgjedhor. Por Partia Demokratike në këto kërkime sigurisht nuk është naive. Qëllimet janë politike. Pra qëllimi parë është transparenca. Në përmjet ti procesi, transparenca e asaj që etiketohet si masakër elektorale nga Partia Demokratike ka vend për të realizuar. E dyta është që Partia Demokratike do të provojë që organet e administratës zgjedhore të prodhuara nga ajo mini reform për para marveshje e 5 qëshorit dhe post 5 qëshorit janë larkë se qeni të paanshme, dhe së treti që nevoja për një reform të thellë zgjedhore, elektorale, në Shqipëri është një domosdoshmëri tashmë. Pra, ju thoni që Partia Demokratike në këtë rast po teston kolegjin zgjedhor, nëse është palë me Partinë Socialiste me pushtetin aktual? Gjatë këti procesi, ne përprovojmë që si kasi, në prishmërin tonë edhe kolegjit zgjedhor do të veprojnë larkë se qenit pa anshme. Pra tërë vendimari atyre do t'jede një anshme, ashtu si shështë dhe kompozimi i organeve. Ka qenë në fakt një tjetër shkala e fundit e diskutuar sot nga kolegjit zgjedhor, por nga në tjetër edhe Komisioni Ankesave dhe Sankcioneve ka rëzuar sot kërkesën e Partisë Demokratike për të shpallur pavlefshmëri në qarqe tjera, si që është Elbasani, Fieri, apo Korça. Edhe këtu kemi një refuzim, le të themi, të kësaj vendimarrje që vjen jo në favor të Partisë Demokratike. Po, edhe kasi shkon vendimarrje si pas përbërjes. Pra, janë 3-2 antarësia në kasi, si pas përkatësive politike, dhe 3-shi është më i madh se 2-shi. Kështu që edhe kasi... Forca e numrave. Forca e numrave. Edhe kasi është një rast jo i humbur nga organet e administrimit zgjedhor për të treguar sërisht pa... të qenurit larkë pa anshmërisë të tyre, pra të qenurit organet një anshme. Kështu që reforma zgjedhore në vendin tonë tashmë është një domosdoshmëri e dorës parë. Reformë zgjedhore që mund të ripreket, sepse një reformë zgjedhore tashmë është kaluar dhe sigurisht kemi sjellë edhe këto produkte të zgjedhjeve të 25 prillit. Ishte, së pari, u tentua reformë zgjedhore, nuk u arrit një marveshje për e 5 qëshorit për disa regullime në administrimin e zgjedhjeve, pra procesit administrimit zgjedhjeve dhe jo reforme thellë. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, pavarësisht se ishin jashtë, kishin ndjekur mandatet e tyre, u bën pjesë dhe kanë dhënë dakordsinë e tyre. Sipas shitjes politike, po. U deformua marveshja 5 qëshorit dhe u prek deri diku sistemi zgjedhor, apo deri diku shumë sistemi zgjedhor. Pra modifikimet kanë sjellë, kanë projektuar dhe ndryshime në rezultatin e zgjedhjeve. Nëse do kishim sistemin e shkuar, rezultatit do ishte ndryshëm, mënyra se si partit do futeshin në zgjedhje do ishte ndryshme, koalicioni jon do ishte ndryshëm, rezultatit do ishte ndryshëm. Si do ishte koalicioni? Për shembull, dhe sa është prekur si pas jur, zoti Kashau, pikërisht rezultati final i Partisë Demokratike në këtë rast? Nëse është decisiv prekja në këtë rast, nëse nuk do të ishte ndryshuar kushtetuta dhe kodi zgjedhor dhe sistemi do të ishte i njëjtë, koalicioni i kryesuar nga Partia Demokratike do të ishte fituesi zgjedhjeve të 25 prillit. Ju i referoheni këtu në fakt edhe fletëve të cilat kanë qenë të pavlefshme në këtë proces zgjedhor të 25 prillit? 83.000 të tilla? Edhe fletëve të pavlefshme, po. Edhe fletëve të pavlefshme. Dhe është një ndryshim rregullat lojës, ndërkohë që loja kishte nisur, pra kundër gjithë rregullave të etikës normale, po dhe të rregullave të etikës të sankcionuara nga konventat dhe Komisioni i Venecias. Ja, dhe ju si pat këtë lloj bashkëpunimi me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike?
ke fundit si kryesuese në fakt e frontit opozitar. Sikur nuk po shohim lëvizje edhe të këtyre ditëve postzgjedhore. A janë në qetësi në kampet e veta palët, çfarë po ndodh? Secila nga palët po administron procesin ankimeve. Siç e dini, edhe partia Lëvizja Socialiste për Integrim është në procesin e ankimeve të rezultatit 25 prillit, ashtu siç dhe Partia Demokratike është e përqendruar jo vetëm te procesi ankimeve, por edhe te procesi i zgjedhjeve të brendshme të Partisë Demokratike. Gjithë, duket sikur kemi tani vetëm në sulm ekspertët zgjedhor. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve apo në Kolegjin Zgjedhor dhe pjesa dhe retorika politike duket sikur është tërhequr një hap pas derisa në përfundim të procesit? Sidoqoftë, qëllimet politike janë në këtë proces dhe qëllimet kryesore janë qëllime politike, pavarësisht se është një proces administrativ. Partia Demokratike unë ju thash, i mungon apo nuk është naive deri në atë pikë sa ta konsideroj këtë proces vetëm administrativ. Mirë, do të ndjekim tani një material përgatitur lidhur me zgjedhjet e 25 prillit, por jo vetëm, sepse nga betejë në betejë duket Partia Demokratike është duke kaluar edhe drejt 13 qershorit, nga 25 prillit, ndjekim materialin dhe kthehemi sërish në studio.